Zoti Gogu, këto ndryshime ligjore që ju doni të bëni, apo kërkoni të ndërhyni tek reforma ndrejtësi që në fakt është një vije kuqe edhe nga ndërkombëtarët? Nuk kemi si të duam të hyjmë te reforma ndrejtësi, po para se të shkoja atje, e para një herë ti përgjigjem disa insinuatave që u ngritën që unë uroj nga padijenia, se nuk dua ta besoj që ka motive të tjera. Tani, ndërkombëtar ka edhe në Serbi, ka edhe në Bosnjë, ka edhe në Maqedoni, ka edhe në Maltëzi. Merremi me këta këtu, po. Ka pasur dhe në Rumani, ka pasur dhe në Bullgari, edhe në Kroaci. Po, por në Kroaci pati një strukturë të posaçme që i qoj të gjithë të barabartë për para ligjit, dhe ka dhe në Shqipëri. Pra, që të thuash që kjo është punë ndërkombëtarësh, kshu e nisëm ne. Vetëm e nisi Partia Socialiste edhe reformën ndrejtësi. Pse ekziston edhe në këto shtetet që thonë? A mundet të bëjmë ekziston edhe në këto shtetet? Po veti marrveshje, po po pra bëjmë marrveshje. Po thuaj një gjë që nuk jam aq i zot dhe aq i lidhje me zotësinë është tre gjëra dhe ti bëj. Un kam një fill mendim, dua ta çoj deri në fund. Ju lutem, ma lidhni ta mbaroj e pastaj më pyetni. Po e kam në favorin tënd, më në favorin tënd. Po gjithmonë kur ju flisni. Në favorin tënd të bëj. Pra po i them fakti që përmendesh shumë shtetet, domethënë që është sot është e vërtet, po, sot ne nuk kemi, kemi një ftesë për opozitën shqiptare, pa tjetër, sepse duam që si reformën drejtësi, po dhe reformën drejtësi me Saliun e bëne, me Saliun e sunduku të dosjeve të shantajit e bëmne, pa tjetër. Për lërën i Saliun dua të them që me ata e bëmë, sa do se e digjova këtu që shiko këta, i thanë që këta e në të zinjë, si bëjnë këta, si edhin këta, bëdojnë e bashkëpunimit të zinjë. Pra, do një konsensus i në ta, pa tjetër që do edhin, pa tjetër do edhin, sepse kështë projekt në barë kontar, dhe ne duam që sa më shumë shqiptar të bëjmë pjesë e këti projekti, pa diskutim. Por, që Partia Socialiste nisi atë reformën drejtësi e vetme, që në 2009 dhe kërkonte paktin kombëtar për drejtësinë, kjo nuk diskutohet, kjo është në analet e historisë, që Partia Socialiste ka mbritur këtu vetëm me vullnetin e saj, sepse në lanë rrugës, erdhën dhan ato votat dhe sot janë njërin majt penxheres, tjetrin majt e ekurave dhe dini shumë mirë se çfarë thon nga mëngjesi deri darkë. Keni ju plot zoti Gogu, keni zvendosur kryeministrin në arrati. Po flas për anatemin e ato opozitës pazarish Shqipëri, tarish Shqipëri jemi gojkyçur, ne nuk anatemojmë, nuk anatemojmë darkë në Shqipëri, ne nuk anatemojmë në darkë dhe të puthemi në mëngjes. Tani kjo historia një herë për të mbyllur këtë, që Partia Socialiste ishte e vetme, që Partia Socialiste dhe sot është e vetme dhe bë ftesën. Ja u bën të gjithë shqiptarëve. Ja u bën dhe ndërkombëtarëve. Tani vim te pyetja juaj, që po mirë, kam një pyetje, mund bëj ku po funksionon struktura e gjyqësorit, po themi, në luftën kundër korrupsionit që ka nevojë për ndërhyrje dhe për marrëveshje politike. Ku? Ma thoni një gjë konkrete. Është pyetje shumë e mirë. Po, dakor. Është pyetje shumë e mirë. Nuk e dim ne ku nuk funksionon. Do ta analizoj vetë gjyqësori këtë gjë. Po mirë, pra zoti Gogu, se jemi në kontradiksion. Si jemi në kontradiksion fare? Këtë i thoni që Spaku po bën punë të mirë, të lutem. Këtë i thoni që Spaku po bën punë të mirë, ka arrestuar për korrupsion, fal vullë edhe vullneti ton, apo jo? Jo, po themi që fal vullneti që ju s'ndërryni, ju s'ndërryni në drejtësi. Po themi që për sa i përket kulturës. Po pra kulturës, aty do dal. Organeve miqzbatuese janë dy kultura të ndryshme. Lufta ndaj korrupsionit nga drejtësia ka qenë një sukses, fal edhe kulturës tuaj të re politike, dakord? Kur po funksionon kaq mirë, atëre ç'nevoj ka të ndryshoj? Po të më lësh ta shpjegoj. Jo, se bëra pyetjen. Jo, nuk më do bësh dy gjëra. Një është që do më lësh ta shpjegoj, po, dakord, e dyta uli pak para gjykimit dhe më dëgjoj me vëmendje.